Përshëndetje, vllazën e motra, shpresoj që jeni duke e shiju këtë ditë të mirë për sot, ditë feste në Gjermani. Dola pak edhe në, thash, kështu n'ajër të freskët, pra nëpër malet e Gjermanisë, me ma çu mallin pak si në Kosovë. Përshëndetje pra një vllazën e motra, shpresoj që jeni duke e shiju këtë ditë të mrekullueshme. Kështu pse na ka myt koha, mos vet hiç ka qenë pra në Gjermani shi e shi e shi. Kësaj here këtë vit s'do me dol vera hiç, po më duket. E besoj që edhe ditët nesër ka gjasa që edhe sonte ndoshta do të hi edhe live, do të munduna pra me ju përgjigj me ndonjë pyetje secilit individualisht e kështu me radhë. Por edhe ditët në vijim, si që keni po pro këto ditë kam qenë shumë aktiv me shumë njeri një marë pro e shumë me shkresën, shumë me gjanën një i kemi kry së bashku. Do të munduna t'i kryjmë pro edhe ditët në vijim për të gjithë juve që keni nevojë pro për një gjë të tillë. Unë ju përshëndes të gjithëve, ju dëshiroj gjithë atë mirat, me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa unë.